Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka rrugtuar në qarkun e Shkodrës gjatë turit dialog me Shqipërinë, duke u ndalur në Kopdik dhe komunën Rrethin. Në këtë zonë Rama u ka premtuar banorëve një politik të re për fshatin për dal nga varfëria 17 vjeçare që ka pllakosur vendin. Misioni ynë nuk është të zbresim nga kali disa ministra, e thybim nga kali disa ministra të tjerë, që të përsërisim pothuaj histori të mjeljes së pushtetit marrë nga populli, por është që t'i japim zë qytetarëve të Shqipërisë, gra e burra, në veri e në jug, në qytet e në fshat, për të zgjidhur më në fund problemet e 17 vjetëve tranzicion, premtimesh dhe zhgënjimesh pa mbarim. Me këto takime në qarkun e Shkodrës, kryetari i Partisë Socialiste i ka dhënë fund turit të tij në veri të vendit.